bashkë, jaskullë, askullë. Çdo njeri e ka një pa... A vazhdojeni ju vajza sada vendëm. Dhe një herë të më kërësim. Gjera që ndodhë. Dëgjo. Jepi Krista Suska. Unë jam gjithmonë ajo që e arroj ta vendos mikrofonit. S'ka Dhe sot se ka vendos as Robina dhe as Tiri. Jemi thjesht fut sezoni. Na ka lënë truri, s'punojmë. Zot. Mirëmëngjesit gjithëve. Gjesi. Hajde. Po të gëndojmë mëne tani se... Po e nisi që e Kërkoj nisi. ndjes për këtë mëngjes të alla 4 të së-hënës, po duket kuptueshëm që të 3, të 2... Ju dy, se unë vendosa për vete. Të 2 nuk e pas kemi parë mendjen jemi ende te fundjavë. Justifikohet e mund se ka qenë një fundjavë garkuar, Romina ka pasur ditëlindjen për shembull. Happy birthday. Dhe 30 vjetori niska me demencë të madhe. Me demencë? Me demencë pra s'po bajmë mend çfarë po bëjmë. Në vend të Jo, na autoj muhabetin se po diskutonim çfarë kishim bërë gjatë fundjavës, po diskutonim dhe pak dhe si e kishte festuar ditëlindjen Romina dhe ulëm këtu në divan, veç kur erdhi momenti që duhet dilnim lajm transmetim, mikrofon as kishte. Lere tani se s'ka justifikim. Bukur. Ikonike fare. Edhe me plazë ishte bërë kaq bukur. Jo, mund ka bëj qeshme kur se mendova isha vetëm, pase ishte dhe Romina pa mikrofon dhe është ma. Unë se kuptova Besiana kur erdhi, Besiana që ishte qa po bëni? Wow, hajde, përsërin e keq, përsërin e keq. Kemi ndru pak numrat e mikrofonit bashkë. Ska Gjaldo do të vështirësohet puna. E patëm dhe këtë eksperiencë në jetë. Mirëmëngjesi edhe një herë. Mirëmëngjesi. E hën. Po, kemi kaluar një fundjavë të bukur, besoj për një pjesë e madhe e të gjithë shqiptarëve, sepse koha ka qenë shumë e mirë dhe me sa e vura re dhe unë, të gjithë ishin në jug. Të gjithë jo, një pjesë madhe, po... Një pjesë madhe, do më thënë. Data gjashkorrike dhe temperaturat të Plus, kanë marrë fundjavë pushimet. kanë qenë goxha të mira. Edhe në Tiranë nuk ka qenë shumë të nxehtë, edhe ditët e tmerrshme të qerçorit. Por që jemi mirë. Më në fund e kemi bërë gjumë rehat. Aq rehat, aq shumë jemi relaksuar këtë fundjavë, sa ç'të të the. Ti si kalove një herë se kishe ditëlindje? Mirë, një festë e vogël mes mikesha shprej një jete, lezetshëm. U kënaq. Po, u kënaqëm, sa për një gur, sa për një gjë kështu që e festova 30 vjetori. Super. Për një kujtim të bukur, pa. Super fare. Po, vjen një moshë 30 vjetor. 30 vjetor. Ha. Si ke festuar ti 30 vjetori për shumë? Si një person me eksperiencë. Edhe unë një gjë kam bërë. Jam bledh me një grup miq. Edhe kam festuar. Por që më duket sikur kam festuar djemi. Dhe që kam kaluar 2 vite e gjysmë. Po se ti 2 vite se ke festuar fare ditëlindjen, po thuajse, pra s'ke bërë një festë. Nuk para festoj. Por me gjitha të... Ku më radhe mua, që se feston, unë ja adhuroj ditëlindjet. Ti adhuron të që? Po shumë mirë. Shkuptuar, besoj. Festat. Shkuptuar nga mënyra si i bë festat. Ka gjë më të bukur, ta festosh jetën, ta celebrosh. Se këto momente kemi, ma. Vetëm kur e kupton, pastaj vjen një pikë e jetës, ku dion që ke një debulet shëndetësore, ke diçka që të vihet në diskutim shumë gjëra, aty reflekton dhe thua, pse nuk e kam shijuar pak më shumë këto gjërat e vogla në jetë. Kështu që festoni sa më shumë. Këta që nuk i duan festat janë si Grinchi, që në fund të fundit do binden që festat janë bukura. Nuk e di pse kanë këtë manin ca njerëz që nuk duan ta festojnë. Kanë përshtypjen se nga frika se po ikin vitet dhe thjesht nuk duan ta kujtojnë. Vajza, sa do serios ta bëjmë të muhabetin e mëngjesit, nuk e harroj dot. Mungesën e mikrofonit që e kishim. Minutat e parë, nuk e di domethënë. Do ta mbaj mend gjatë. Ishte shprehje popullore për këtë, si erdhëm ne sot në emision. Po nuk e them dot.
Njerëzit e kuptuan. Kuptueshëm. Regjia e para. Okej, nëse Mirë. Mirë. Kemi emision për të vazhduar. Po, përcellojmë çdo kafe që ne bëjmë. E vërtet, mendoj që të fillojmë me të ftuari që të të kuptojmë dhe vetë që po nisim emisionin, që jemi në live. Yes. Okej, para që do të vi është Alba Taga, e cila është trajnere prindërimit, dhe do flasim me të për fëmijët e pabindur, edhe stilet e prindërimit, patjetër. Zakonisht shumë prindër në periudhat të ndryshme të rritjes së fëmijëve gjejnë një lloj rebelizmi tek ata, nuk binden, çfarëdo që ti thuash, i thua me të mirë nuk pranon, i thua me të keq sërish nuk bindet. Kështu që gjithë prindërit kanë një lloj dileme se si të sillen dhe çfarë duhet bëjnë. Dhe për këtë sot nuk kam më vetëm fjalët e gjyshes apo këshillat e prindërve të vjetërve, por ekzistojnë trajnerë të posaçëm për këtë punë, ekzistojnë kurse, njerëz që kanë ekspertizën e dur për t'ju dhënë këshillat e dura në bazë të sjelljes të fëmijëve tuaj, që prindërimi të mos jetë më stres, sadopak, për t'u lehtësuar juve, por të jetë një gjë e bukur, një bashkëprim i bukur me fëmijët. Dhe për këtë do të flasim sot me Albën, se çfarë duhet zgjidhni në bazë të karakterit të fëmijëve tuaja, deri ku janë limitet, edhe deri ku duhet patjetër që edhe ti përkëdhelim se fëmijët. Po sepse ndonjëherë shpesh thon kur fëmia është i pabindur, thonë apo është llastuar, po se i ka ngjarë tjemës teatri kur ishte i vogël, pra e lidhin pak dhe me genetikën. Mami tati kanë ngjarë. Po. Nga kisi babit. Ja, jo tëm. Mirë, pastaj e lidhin me shumë gjëra. Më pas pjesën e dytë kemi një trajner personal, një fitness trajner, një trajner instruktor palestër, pra le të themi, por jo vetëm. Do të flasim sot me Eduardo Ketin për humbjen e masës dhjamore dhe jo atë muskulare. Si mund të heqim dhjamin dhe jo muskulin. Do të na ndihmoj, do të na tregoj Eduardo për këtë. Do të flasim për gabimet që bëjmë që ngadalësojnë metabolizmin. Ja pse nuk humbasim pesë, pra një nga arsyet është pikërisht kjo metabolizmi ngadalt. Po edhe kur dobësohemi, ne mund të lëvizim në kilogram, pra peshorja mund të tregoj më pak, po ne vëmë re që masa e rrobave mund të jetë e njëjta, mund të vëmë re që barku mund mos të lëviz fare, apo dhjamit e krahët, kështu që ku i bëjmë këto gabime dhe çfarë duhet bërë për zona specifike, ushtrimet palestres, na i tregon Eduardo. Që të na ndihmojnë. Që kush i ka pushimet në gusht, paktën këto javë të korrikut, ta mbledhi çik vete. Jo, po edhe nëse është në rënje, pra janë duke u përpjekur në maksimum, besoj që mund t'i ndihmojë edhe pak më shpejt. Është periudha më e vështirë faktikisht për të ushtruar, por është periudha më e mirë për të humbur peshë. Për shkak të vapës dhe temperaturave nxehta, djersitjes, se djersitja vetëm ndihmon. Që konsumojmë, por është edhe periudhë e gabuar për shkak të ekspozimit të pashmangshëm që kemi ndaj alkoolit, ndaj qefit, ndaj ëmbëlsirave, ndaj jetës natës, abuzimit. Mjafton ta kemi informacionin, më pas aplikojmë kur të na duhet. Ashtu e bëjmë. Dhe në fund do ta mbyllim me një stiliste shumë të re, e cila adhuron botën e modës, bëhet fjalë për Erba Lule Llari, e cila është vetëm 18 vjeç dhe po shkëlqen tashmë në fushën e modës sa i përket, edhe në Shqipëri. Ajo ka tërhequr më saktë edhe vëmendjen e revistave ndërkombëtare me stilin e saj të veçantë, me pasionin që ka për të bukurën. Erba do na flas pak sot për historinë e saj, si nisi kjo dëshira dhe ky pasioni për modën dhe shumë të tjera. Sepse sigurisht Erba është vetëm 18 vjeç dhe ka shumë ëndra për të ndjekur. Po vetëm nga stili, ne po e shikojmë edhe pak në foto këtu, duket që ka një qasje shumë të veçantë dhe shumë unike dhe për moshën që është. Dhe në fund, do të kemi recetën e mirës. Ne di që thotë Erba në italisht. Erës. Jo, ashtu mendova dhomë, po i thënë Erba, i thënë si i thënë Shqipës, po bje Shqipë. Tapet, rogoz, plak. Jo më... Parket. Fushme. Fush. Po si quhet ajo ke fushë? Bar. Oh? Ua, s'pam vjen. Durata si. Se bar, ja ta shojmë të gjë. Nuk e di më së thuaj fare aty. Mirë, pra okej, bar. Erba. Mira, gatuaj me mirën. Po mirë, çfarë na ka bërë? Kërputa dhe steca për Osa sot. fantastike. Nice. Gjeni Po mirë. janë pasta. Janë dhe pasta. Si do ta thojë ti këtë? Apo janë kërputa? Më fal?
Gjej gatimi, gjej recetën, në fakt dhe unë ato po përpishem të gjej tamam. Se sot e pasta. Fileto pulla me kërpulla dhe speca. Filetoja po, kam përshtypjen shoqëruma me pasta. Po, po të është pasta. Po, besoj kryesore dhe të filetoja me kërpullat, se prandaj e ka ty. Po, shumë interesante. Shumë e mirë. Të gjitha kështu si restorante me pesullje, janë gatime dhe servirja e mirës. Super fire. Mira e ka rritur shumë pjatësën, po kërkojmë shumë. Nuk e di. Ka lezet a shosh, mënyrën si gatuan, aq pastër, aq bukur, aq me detaje, pastaj edhe me sytë e veta, aq e mirë sa është. Po, e shijon komplet procesin. Okej, mirë. Këto do të ndiqni. Ikim të videot virale, se sot e kapëm Prime-in e Dilin? Edhe po në thuaj, Krisa? Po doja është një live që përqarkullon S'ke nevoj të thuash, ma jo, po e thot me vërtet. Se ka problem. Se është lajm showbizi. Se si disa portale kanë ngatruar prindrit e Selinës dhe Gimbos me fotografin e njohur Fadil Berisha. Ashtu? Po. A kanë ndonjë gjësi? Dhe kanë postuar, jo, thjesht lajmi ishte Selinë dhe Gimbo me prindrit. Ja, gazetaria sot. Atë do thoja, ja, gazetaria sot, po sot lam nam vetë, kështu që nuk kemi sot lam nam jo vetëm ne, po jemi totalisht ne lëm nam me veten tonë, nuk lëm nam me të tjerët, paktën. Jemi totalisht justifikuar, e thashë më parë, po sidomos duke qenë se u eliminu Brazili nga botrori. S'kemi lënë nam vetëm ne, ka lënë nam dhe Brazili, me thënë drejtë. Po e çuditshme. 2-0 ishte. Do të thënë Neymarja humbi shansin. Po mjafton. Ska gjë të Neymarja, eksperiencë. Pash minutat e para të ndeshjes dhe ishte Brazili që bëri tentativën e parë për gol, po nuk ju qujt, apo jo? Apo bëri Norvegjia? Si tentativën e parë për gol dhe nuk ju qujt? E mos e doli kështu jashtë loje, pozicioni jashtë loje. Do këtë qenë... Ishte gol, po nuk u shuaj. Nuk ishte ndeshja parë të tjerë, Norvegjia. Jo, ka qenë Norvegjia, po bëri Norvegjia golin, po nuk u qujt. Po kam parë ndeshje këta, këta po s'ka që se bëri dy tjerë më vonë. Mirë. Regull janë ta. Interesante. Djemë të Asgardit fituan sërisht. Po të çuditshme me Norvegjin që ti? Me thënë drejtën, më pëlqenë Norvegjia, nuk është jam Norvegjin, po ishte dhe deri diku, pa qka se ka shumë tifozat të Brazilit, ishte dhe deri diku e pritshme, me thënë drejtën, se Norvegjia ka bërë një skuadër e mirë. Ka bërë një paraqitje goxhat mirë gjithë këto ndeshjet e botrorit, dhe jo vetëm, la Italinë pas në kualifikimet e botrorit. Përveç saj ka bërë ndeshje shumë të mira gjatë gjithë këtyre fazave, dhe Brazili nuk ka qenë ai Brazil që është dikur për fat keq. Kështu që ishte deri diku e pritshme, nuk është ndonjë surprizë e madhe. Te lokali ku isha unë ishin gjithë tifozat Brazilit. E normal. Po në para s'ka tifozat Norvegjisë Shqipëri. Okej, mirë, ikim te horoskopi. Duhet rrizën ca breza që më pas. Ashtu gjan, po si. Ikim horoskopi. Okej, Dashi. Hajde, Dashi. Dashi, do të ndjeni shumë mirë pranë partnerit dhe marrëdhënia juaj do të forcohet edhe më tepër. Ai do t'ju kushtojë vëmendje dhe do t'ju bëjë të ndjeni të vlerësuar. Ndërsa beqarit do të kenë mundësi për flirtime interesante, por jo ende për një lidhje serioze. Ndërsa në planin financiar kërkohet kujdes, pasi shpenzimet e nxitura mund t'ju prishin ekuilibrin. Ka ca ditë nuk është mirë me financat. Po në çift është mirë të paktën, me marrëdhënie të forcësuar, vëmendje, të janë të interesuar për njëri tjetrin, të vlerësuar ndjen me njëri tjetrin. Beqaret do kenë mundësi flirtimesh, por jo lidhjesh. Do bëjnë qef, do kenë flirtime, po. Jo shkojnë gjëra deri diku dhe ju priten në mes. Ka njerëz që ashtu e duan. Po. Ka njerëz që nuk duan gjëra serioze, kështu që. E shijojnë. Luma ta deshe. Proces jete është, proces jete. S'keni shumë leka. Leka nuk e shumë. Po kështu i thot plani financiar pra. Tash se ja u thet ti. Jo. Demi. Shojmë demat. Demi. Okej, pranë personi që dashuroni do të gjeni qetësi dhe do lini pas problemet e së kaluarës. Beqarët mund të përjetojnë një takim të papritur që mund t'u ndryshojë rrjedhën e jetës, ndërsa financat do të përmirësohen falë mbështetjes së familjarëve, por sërish tregoni të matur me investimet.
se sa do mbështetit familjarëve të keni, sigurisht që ju nuk mund të bëni investime. Dema, se ato janë lek borxh, edhe përveç kësaj nuk janë para që mund të ndihmojnë për këtë gjë. Ndërsa beqarët do përjetojnë një takim të papritur, që mund të ndryshojë rrjedhën e jetës, dhe çiftet do gjejnë qetësi dhe do lënë pas problemet e së kaluarës. Ora, mos e kemi keq kuptuar në këtë mbështetjen e familjarëve? Pse? Po se ne gjithmonë mendojmë që jep lek mami o babi, ku dion. Po, kush në këtë rast, si mendon? Pse kush pretendon të jep lek tjetër? Jo, po mund të jetë një lloj metode tjetër, një mënyrë tjetër për mbështetje familjarëve, për shembull, A thjesht ngushëllim kështu, doja dalë shpirti mamit? Jo. Jo. Po jo, më po Shkollim mund me të jetë. fjala, ato i kemi për ditën e? Mund të jetë në një tokë për shembull që merret, tokë babe i themi ne. Kupton, mund të jetë një lloj trashëgimie në që i del, ke pas. Andi nga Kavaja kanë vlerë toka, tani nga Berati va. Që s'kan vlerë toka nga Berat. Kush i do andej Sa u majt dini malet? meti? Sa ka shkuar? Lirë kanë përshtypjen lirë. Vërtet? Flas në për periferi në male. Udhim Berati. O, Nuk udhim u Berat gjesh. është super pse? Punon në ullinj. Ua, Hajti shesim ty vlas. Disa unë mund të kem ngrënë, vetëm... Ja, 10 mund të kem ngrënë, na falin, e mund të kem pirë 10 litra vaj ulliri Berati, këto 2 vitet e fundit. Vaj ulliri Berati bio. Kështu që... Po, vaj ullirit bën Por shumë mirë. përshqitë ka këve tokët, është se kupto. Po, ka... Është pasuri toka me ullinj. sigurisht. Pa të e diu, S'ke pse ble vaj ulliri. Po. Nejse, Po, qa vështirësi është ne për t'im si bledhur, shyrë që se nuk vendosëm gjen mikrofonin asnjëherë. sot, po. Po, mjafton. Ikim të pigjakët. Jakët. Ditë shumë pozitive për jetën në çift, do të zgjidhni me mirëkuptim mosmarrveshjet dhe do të riktheni harmoninë. Beqarët mund të përfillin disa njohje me vlerë, ndaj mos nxitoni me gjykime. Financat do të stabilizohen fal kujdesit që do të tregoni me shpenzimet. Ditë pozitive për çiftet, çdo mosmarrveshje me sa duket sot i merr fund dhe kthehet harmonia mes jush. Beqarët me sa duket paragjykohen njerëz edhe nuk kanë do shpërfillin njohjet, pra njohjet me vlerë, i paragjykojnë. Mendojnë që ai që po njohin ndoshta nuk është në lartësinë e tyre, edhe do ta shpërfillin, por mos thot horoskopi se ndoshta do të humni një njeri me vlerë, kështu që mos paragjykoni. Gjykoni para kohës se mos gjykoni kopertinën, domethënë. Mos shikoj librin nga kopertina. Hapni pak dhe shikoni se çfarë ka, se mund të jetë me vlerë brenda. Edhe kopertina në njerë. Nejse. Ka vlerë, e dim, sa ajo të tërheq, po do njerë ndodhe e kundër. Gafurja. Atmosfera në çift do të jetë qetë dhe e ngrohtë, do të lini pas inatet dhe do të shihni lidhjen me më shumë optimizëm. Beqarët do të dinë çfarë kërkojnë dhe nuk do t'i shpëtojë asnjë mundësi interesante, ndërsa financat kërkojnë sakrifica dhe shmangni shpenzimet e panevojshme. Financat kërkojnë kujdes, ishte shparë tek Demi më duket. Me thënë drejtën, ka treguar goxha kujdes. Romina, besoj këto ditë. Se edhe dekori në ditëlindjes e kishte për vetë. Fantastike. Harxhoi lekët Jam për shumë një krenare për vete. të eventeve, po Kam shkojë për vetë. bërë dekor ditëlindjesh me 30.000 lekë të vjetra, i super dekor. Fantastike. Dhe me dekorët që janë në treg, pa një 200-300.000 lekësh për një gjithë vogël minimale, nuk ja dilja kam kursy, sa mos ka. Kam shpenzuar në anë tjetër. Çrëndsi ka kjo. Shumë ke bërë disa të dekorë janë të merë. Po. Ore, pa tjetër që vlen dhe lodhja atyre, se ishte lodhjen vete t'i vendosje t'i hishje, pa tjetër. Por, nejse, pa kreativitet dhe ja dilje, kurse jetë sa lekë. Ecim. Im tek Luani. Okej, marrëdhënia me partneri mund të kalojë disa momente të vështira për shkak të keq kuptimeve. Ndoni të flisni hapur dhe të mos e reagoni me nxitim. Beqarët do të kenë mundësinë për njohje të reja dhe do ta kenë më të vështirë të shprehin ndjenjat, ndërsa financat mbeten delikate, ndaj kontrolloni çdo shpenzim. Po mirë, të paktën marrëdhënia me partnerin, me këto momente të vështira për shkak të keq kuptimeve, faktën e mira është të flisni hapur me ai sa thot horoskopi dhe kujdes me reagimet e nxituara, se mund ta përkeqësoni më shumë situatën. Beqarët kanë mundësi për njohje të reja, por e keni të vështirë të shprehni ndjenjat.
Tani deri diku e kuptueshme, se mund të shprehen ndjenjat direkt në takimet e para, me njohjet, pak nga pak. Dhe financat pastaj sigurisht duhet kontrolloni shpenzimet, kujdes me këto daljet, se është e verë tani kur seni për ndonjë pushim, në një fundjavë jashtë Tiranës, i bie dorimi në shtëpi pastaj. Për financat, delikate. Kur s'ka fat, s'ka. Mirë, Ecim, Virgot. Virgjëresha, dashuria do të jetë në qendër të vëmendjes dhe emocionet nuk do të mungojnë. Bashkëpunimi me partnerin do të jetë i shkëlqyer dhe do të ndiheni më të afërt se kurrë. Beqarët kanë shumë gjasa të takojnë personin e duhur. Edhe financat paraqiten të qëndrueshme, duke ju lejuar disa shpenzime të rëndësishme. Dashuria, emocionet, bashkëpunimi shkëlqyer, shumë mirë në çift Virgjëresha sot. Edhe beqarët super mirë sepse ka gjasa që sot gjejnë njeriu në tyre të jetës. Edhe financat super qëndrueshme, edhe shpenzimet do bëni. Shenja më e mirë deri tani. Vërtet, a? Të gjitha aspektet fantastike. Edhe me lekët shumë mirë. Financat qëndrueshme, shpenzimet e rëndësishme do t'i bëni. Perl, më mirë se kaq nuk ishit duhet shkonit. Bravo. Ecim. Urime, Shkojmë tek ata që kanë Virgjëresha. nevojë. urime. Peshorja. Peshorja, pas një periudhë të vështirë, marrëdhënia në çift do të nisë të stabilizohet. Do të jeni më të duruar dhe më mirëkuptues me partnerin, ndërsa beqarët do të kenë pëlqime të forta, por duhet të gjejnë guximin për t'i shprehur. Financat do të jenë të qëndrueshme edhe faldimës së të afërmve. Edhe këta një lloj si kush ishte që na ndihmonin të afërmit? Me duket se Binjakët. Ishte edhe Demi. Më duket Binjakët. Po edhe Demi që. Oke, më basa të Demi. Po edhe këta do të financat të jenë qëndrueshme faldimës së të afërmve. Pse kuptoj unë këtë? Do japin një lekë të shtyej ditën, shtyej javën. Për aq të japin, nuk të japin që të bësh investime. Se tani, Po se, horoskopi e tregon si diçka pozitive, si diçka është pozitive, nuk po të është pozitive pra se nuk... Po do hedhësh hallë pozitive. Më mirë t'ja marrësh familjarëve se t'ja marrësh njerëzve të huaj. Në njerë më mirë të njerëzve të huaj. Kjo është ideja. Edhe të najë drejsh, 30 vjeçti. Të marrë borgjë akoma. Që është kjo tani, pozitive është kjo. Të vretë fjalla, më të vretë fjalla. Nejse. Po me ndonë më mbrapa, pas i ke zhitur hallë, me ndonë. Akrepi. Sot mund të jeni vetë shkaku i tensioneve në marrëdhënie, mundohuni të kontrolloni emocionet dhe të mos prishni harmoninë për çështje të vogla. Beqarët duhet të bëjnë edhe pak durim, pasi së shpejti pret një surprizë e bukur. Financa do t'i menaxhoni me zgjuarsi dhe nuk priten probleme. Që nga dita Akrepit sot. Amin, mashallah. Edhe po kujdes, sepse mund të jeni vetë shkaku i këtyre tensioneve që mund të keni në marrëdhënie. Kështu që kontrolloni emocionet dhe mos e prishni harmoninë, pra mos u zini për këto gjërat vogla. Sot ai mezi kontrolloi mikrofonin jo më emocione. Ndërsa beqarët do të bëjnë pak durim, sepse shumë shpejt do i vijë atyre dita, do e marrin një surprizë të bukur. Dhe financat pastaj menaxhoni vetë ju me zgjuarsi, se jeni të zgjuar mjaftueshëm. Surpriza në të beqarët, ndërsa në qift tensionet vogla, por që të zgjidhet diçka, dhe financat priten të jenë të mira. Mirë qavës. Deri tani vend dytë jemi. Bravo. Ecim, shigjetari. Shigjeta Gjiu. Do të reflektoni më shumë për të ardhmen e lidhjes dhe do të merrni vendime të rëndësishme së bashku me partnerin. Harmonia mes jush do të jetë e dukshme. Beqarët mund të ndihen disi të vetmuar, por kjo është vetëm kalimtare. Financat do të mbeten të qëndrueshme fal menaxhimit të kujdesshëm. Okej, keni kursyer, prandaj nuk keni pse vrisni mendjen për anën financiare. Beqarët do jenë të vetmuar, po kjo është një periudhë kalimtare, është një fazë e jetës që do të kalojë në çift me sa duket, duhet të reflektoni dhe do të keni një moment reflektimi, por jo për keq, për mirë. Domethënë reflektimi do të jetë për mirë, do të keni harmoni mes njëri tjetrit. Okej, le të themi që është tek shenja e mira. Nuk është keq. Po. Ecim. Ikim tek Britsjapi. Sot do të jeni më realistë dhe do të shihni gjërat më shumë qartësi. Edhe nëse rini debatë me partnerin, do arrini kompromis.
Beqarit nuk do të ndihen të gatshëm për njëra të reja, ndërsa financat do të mbeten në kontroll fal maturisë që do të tregon. Financat mirë do të jeni më, le të themi, të iluminuar në marrëdhënie, do të diqeni gjërat më të qarta, ndërsa beqarit do ndjen janë të gatshëm të shkretat këta. Ta janë të gatshëm për njëra të reja, për dalje, për lidhje serioze, po për momentin se sa kanë gjën të rrezi. Po e bashkavash, kupton. Nuk do të, ndjes, beqarit nuk do të ndihen gati. Po pra si gati, sepse kanë mendjen të punat, të lekut, të gjërat të tjera. Beqarit nuk kanë gati, çiftet janë goxha mirë, vizionar, ndërsa financat janë në kontroll. Okej. Mirë, ecim ujori. Tek ujori. Do të bënë ndryshime pozitive në jetën sentimentale dhe marrëdhënia në çift do përmirësohet ndjeshëm. Beqarët edhe pa e kuptuar mund të përballen me njohje që dua u ndryshojnë ditën. Në planin financiar hapin perspektiva të mira dhe mjafton t'i dini të menaxhoni me kujdes të ardhurat. Pra ndryshime pozitive në jetën sentimentale për ujorët, marrëdhënia do i përmirësohet ndjeshëm, ndërsa beqarët edhe pse nuk janë në kërkim të një njohje, pra të një personi të ri, si do t'jetë do përballen me atë njerin dhe mund t'ja ndryshoj ditën. Besoj për mirë, sigurisht. Në planin financiar do të kemë perspektiva të mira dhe mjafton që të jeni vigjilent dhe të dini si t'i menaxhoni të ardhurat tuaja. Beqarët pas kanë surprizat. E po kurse kërkon, atëherë vjen. Kur e kërkon me ngul nuk të vjen, se duhet jesh i qetë. E vërtetë. Ashtë, e vërtetë, patjetër eci peshit. Peshit. Shojma e përmbysi rezultatin. Kush ishte më e mira? Qytetari mirë. Do të gjeni mënyrat veçanta pesh për të shprehur dashurinë partnerit dhe do të krijoni momente të paharrueshme. Beqarët nuk do ta kenë mendjen të njohje të reja dhe do të preferojnë të presin momentin e duhur. Financat do të jenë të qëndrueshme, fal menaxhimit të zgjuar dhe nuk priten shqetësime. Okej, sot peshqit e pas kanë mendjen si të surprizojnë partnerin, si të shprejnë dashurinë dhe ta bëjnë kështu që të kalojnë momente të paharrueshme. Vetëm aty e pas kanë mendjen. Shumë mirë. Mirë. Pse nuk është e keqe tek e fundit. Beqarët nuk ja kenë njohjen të nuk kenë mendjen të njohur të reja, por të preferojnë presin momentin e duhur. Po, financat të qëndrueshme, menaxhimi të tyre, menaxhim të zgjuar, nuk pinte djalë. Veç ne. Okej, interesante. Mbetet qytetari që jam e mirë për sot në gjykimin tim, e tjerët pastaj. Qytetari ta krepi me dytë. Po, edhe për të japin vend tret. Po. Okej, mirë, u bë playlista. Ikim pak reklama dhe vim pas pak. Ose shumë reklama. Ne, mos hiqni mikrofonin, goca. Jo. Erdhe më rikëthyem, më energjike, më të fuqishëm se kurrë, me mikrofona. Me mikrofona vë dhe me kafe, se ishte një nga faktorët që ne nuk ishim zgjuar tamam, se s'kishim marrë kafe, po tani jemi më mirë. Nësë rrugje ka që një shqiptari mos i folë. Si ka mundësi, pse mi ka shlidur, ka shliksuar pas kafës? Shakash, beso kjo ndodhë me të gjithë. Unë shoh shumë meme dhe video virali në Instagram që për njerëzit që bëjnë meme me kafen, pra që mos më folë nëse s'kam pirë kafen. Është mundje globale. Më falë që isha me nerva, po thjesht kisha pirë kafen e mëngjesit dhe shumë do tjera. Po ja gëzuar, kush po pi kafen, qoftë edhe turke në shtëpi, nuk duhet gëzuar me kafe, to? Stimulant i rëndësishëm, sidomos në Europianet dhe që pim ekspres, dhe më thënë është ekspresisht bombë. Edhe pa të... Jo, edhe turke është shumë fort. Punën e kryen. 4 turke e në ekuivalent me një ekspres. Qa thua? Po, përsa i përket kafeinës, pak të. Nese, për statistika këshu, ta merën këthes kë. Nuk e kundërshtojmë do. I di të gjitha. Turke është row, është lumë, dhe më thënë është... Po, i lumi është i fort tonë. Por që, për mjë se s'do pish lumin të njësë. Njof njëre që e pin lumë dhe e shiojnë. Ua, fantastik është. Për zotin. I kafes turke i erë, me biskota. Doli. Fjallë vërtet, shëndet më. Oke, ikim të faktit ditës. Ikam. Qi fakt. Hajde ta gjejmë pra cili është sot. Fakti për sot, vajza, shumica e njerëzve besojnë se manipulohen më pak se mesatarja, ndërkohë. Ironikisht, kjo i bën më pak vigjilent ndaj manipulimit. Ora, pse? Ta që thonë se manipulohem, ta manipulohem më shumë se gjithë. Shiko, gjithë jemi objekt manipulimi herë. Jemi, e vërtet është. Herë me vedije, herë pa vedije.
Por edhe mund manipulojmë dhe nga truri jonë vetë, nga vetja jonë. Po, bindin veten për gjëra që nuk ekzistojnë ndonjëherë. Po, thjesht ashtu të percepton truri. Po meshkujve për shembull thirrje ne ja lejojmë që të na manipulojnë deri diku. Ja, e bëni vetë, domethënë. Po. Ashtu na leverdis, po. I bëm dia të rëndësishëm. Por që realisht manipulojmë për ditë në mënyra më të ndryshme, nëpërmjet rrjeteve sociale, nëpërmjet mediave, dashje pa dashje sigurisht. Por që është proces që ndodh. Të rrallë janë njerëzit që unë dëgjoj mes mish që thonë që mua ma hedhin kollaj, për zot, mua ma shtron kur do. Kam disa që e thonë, po e thonë, shu janë të pakt. Të tjerët mua, se kur i kam bërë unë këto, ma hedhin mua njëri, s'ka shansë. Më shiko, eksperienca bën vete, nuk diskutohet, por që për shembull një mënyrë manipulimi është poston filania një video duke kërcyer në një vend të nxehtë të Afrikës. Dhe ti mendon që qa jetë është duke bërë, kupton? Okej, mirë. Ndërkohë që mund të ketë shkruar me kredi, bie fjala. Mirë. Jo, po një lloj manipulimi është ky, domethënë të imponon. Një lloj manipulimi janë dhe reklamat, kupton? Çfarë të lloj gjëje? Po, atë thashun, po. Vetëm në Kinë nuk i manipulon dot njerëzit me reklamat. Po sepse nëse ti nuk e nxjerr produktin siç është, mund të gjopitesh dhe mund të hedhin në gjyq. Po, kanë atë që përmasa e produktit duhet të jetë për shembull një patatin, duhet të jetë përmasa e njëjtë siç ekspozohet në foto. Edhe ngjyra e lëngut ose nëse ka një lëng me portokalli, duhet të ketë patjetër shijen e portokallit dhe tulin e portokallit. Ka pafund gjëra. Ndërkohë që ne gjysmë ajër. E di çfarë mendoja vajza para ca ditë. Gjysmë qesës. Unë jam projektuar, konceptuar, ngjizur dhe lindur, rritur në 2 premtime, gjithë jetën time. Ujë drita 24 orë, edhe rruga drejt Europës, antarësimi në Europë. Të gjithë ne, është e përbashkët. Kjo ka që ëndra që 92-shin, pra 92-shin lindi kjo. Unë 92-shin jam konceptuar si bazë, edhe në bazë edhe jo, po, se 93-shin linde, po, dhe më thënë shumë interesant, edhe kur kam lindur unë, dhe më thënë, ka që kjo ëndra për në Europë, ka që kjo premtimi ujë drita 24 orë. I manipulimit. Unë sot po iki për ashtu, dhe më thënë, edhe prapë vazhdojnë një premtime ujë drita 24 orë. Dhe hymë në Europë, ëndra madhe e Europës. Po pse mos ke pas ujë drita 24 orë? Eshe të mërshme. Thënë drejtën... Ja, s'kemi pasur, kur? Pas tani? Ujë drita? Drita edhe në basa, ka pas në një ditë. Po jo, tjere mos. Dëgjo, nuk e di, unë personalisht, ku kam, më thënë... Ju keni ujë 24 orë? Po. Unë kam pasur gjithmonë. Në fresk edhe në zonat të tjera. Me ujë? Pa, përse di unë, ujë kam unë. Po pra ke depozit, dhe më thënë, vjen ujë në orën 6 të mbush depozitën ty. Po nuk e di, nuk e dalloj kështu kur vjen. E pra pikërisht, si që depozitën. Rëndësishme është që kam ujë. Ja, këtë nuk e di. Edhe shikoja. Kjo pra është zgjidhje. Është zgjidhje. Nuk ka ujë Shqipëria 24 orë. Ka disa qytetet, si që është Korçë, janë disa zona edhe të Tiranës dhe të Shqipërisë, po që për fat keq nuk kanë ujë dhe drejt 24 orë, pra i shkëputen. Unë tiri në lagjën ku banoj aktualisht, nëse ikin dritat, ikin për të gjithë zonën, dhe nëse vin për gjithë zonën, po janë një shkëputje shumë e shkurtër. Ato e më të qia. Dhe ujë ka gjithmonë, nuk pa e më ndonjëherë që dhe ti kur ujë të palatin. Krisa, po këtë e kam vuajtur në Tiranën të Re, po, ka ishte një zonë, aty të pallatin ku unë kam jetuar në Tiranë të Re, që ujë po ishte me atë pompën poshtë, që hikte 100 herë në ditë, edhe vetëm ujë nuk isha aty. Por e shiko, o tjeri, nëse vjen ujë 2 herë në ditë, depozita i bje që do ishte mbaru me kohë, burë, gjithë pallati. Edhe 2 herë në ditë vjen. Po si ka mundësi kemi ujë në? Depozita do vijë pikë që do harxhohet. Si? Depozita do vijë pikë që do harxhohet. Po ja, ma varet sa depozite ke. Kemi zakonisht janë depozitat 500 litrosh ose 1000 litrosh, një ton. Po do vishte një moment që do harxhoj në verë apo ku dion. Një ton ujë? Tiri, në pallatin tonë nuk ditë këti unë Krisa kemi depozit për ta përsërish për të 1 miliardë. Po pra nuk ke ujë gjithë kohës. Po pra mjafton. Po kjo nuk do të thotë që i këtë mekanizma. Nuk vjen ujë nga burimi. Nuk ke ujë 24 orë. Ujë 24 orë do të thotë që të vi nga rrjeti, ujë 24 orë ti mos kesh nevojë për depozit. Hapësh ujin dhe të vi nga rrjeti direkt. Çisha ka gjithë bota. Nuk ka depozita bota. Po pra, po ideja është nuk është se të hikan ujë. Nuk është se të hikan, gjithë ke ujë. Sa herë të duhet në shtëpi. Atëherë nuk kemi nevojë pra. Jo, kemi nevojë.
Rame, s'kemi nevoj, jemi... Se ka këtë zona Tiranës që kanë kështu probleme shenjë dhe janë ende në 2004. S'ka depozit I bje, pëse se kanë vërë një depozit? Ajde njeriu për shtatet ashtë I qenë këto. Jo, ma unë dhe dile këtu, pra, jemi manipuluar me këtë loj procesi. Po gjithë jetën, Pra, unë jemi manipuluar me gjëra atja, një, në thojnë za, traum, manipulimi që kemi nga prindri, dhe shku na jepnin lek, hallat ose dajat, dhe ta merë dhe mami ta ru mamit shke. Edhe, më thonë, ti mund t'ja kesh dhe mami gjithë vitin, dhe kur kërkoj një dhurat një gjëri, thoi, po kam lek të mija unë. E, ato lekët. Ku I ke lekët të mi hajnë zirë të je? Po jo, kishin lekët që kem bajtur ti. Nejse, s'po e them, hajtë se jemi vonë. Hajde, oke. Ikim të scrolling. Shku vonë. Muabet, sot për kokër qefit. Po, sot e të ftuar I dhe I lëvë duket. Jay-Z ka përgatitur, ose më saktë po përgatit një dokumentar me 8 episode për jetën e ti. Tani, ne dim që Jay-Z ka bërë një jetë të çmendur sa I përket edhe karrierës muzikore, jetës sentimentale, të gjitha me radhë. Pa çka se pikun më të madh besoj pati kur shpërtheu dhe Beyoncé me albumin e saj për shkak se duhet tratoj. Se ka tratuar një herë Beyoncé. Ashtu? Po. Dhe janë bashkë? Albumi Beyoncés? Andalemi pak këtu, 1 minutë, 2 minuta, jo të flokët. Pa mendoni ju për shembull që Jay-Z, ose më saktë Beyoncé, do dashurohej me Jay-Z si që është dashuruar, në rast se Jay-Z për shembull do të ishte producent. Ku dion, te McDonald's për shembull, ai gjë kështu. Dashuria ka treguar o tjeri që nuk nje fare për kacira të tjera. Pra ti thotë, ishte dashuruar Beyoncé, ai stari madh. Me thënë të drejtën, Jay-Z e bëri Beyoncé në atë që është sot, sepse ai e solli në treg. Kështu që, e pari njerë, për Beyoncé, Jay-Z është partneri sa I parë dhe I vetëm, sepse Beyoncé është e vogël kur është lidhur me Jay-Z, pra ka qenë diku të 18 vjeç në gjë e tillë, sa I ka pas mbushur. Jay-Z është pak më I madh se Beyoncé, ai ka qenë producenti I saj, ai e nxorri në tregun muzikor, e bëri atë që është sot, që dhe u dashuruan dhe kanë një familje sot mëse tash. Kështu që mendoj që mbasi një rrethan tjetër se dia do e njihte Beyoncé Jay-Z-in, po është ai që e solli Beyoncé. Po gjykon nga pamja në rreth të parë, se Jay-Z nuk bëhet tani për ndonjë bukuri të rrallë. Edhe nga financat. Po, edhe mirë, okej, patjetër, po Jay-Z është miliarder, flasim më realitet. Varet gjithmonë, dashuria nuk mirë. Se ka që miliarder dhe atëherë, miliarder janë bërë sot, sa atëherë, okej, kanë pas një status, po. Jay-Z gjithmonë ka qenë pikë shumë kyçe në industrinë muzikës. Tani është sigurisht do bëj dhe një dokumentar, po e meriton djali. Pse mos ta bëj? Lekti ka, gjitha I ka, le ta bëj një dokumentar, ta shikoj njerëzit jetën e tij. Tani detajet jetës së tij gjithmonë kanë qenë të ditura, po të përmbledhur në një dokumentar, mbase do jetë interesante. Okej, ecim. Okej, mirë. Shkojmë të një tjetër lajm. Tek Taylor Swift dhe Travis Kelce që mblodhën shumë personazhe të famshëm në dasmën e tyre që ishte me thënë të drejtë shumë private, po çka se dhe shumë njerëz prapë ishin mbledhur jashtë, sepse ka qenë thuhet se ka qenë një dasëm ekstravagante që u mbajt në arenën Madison Square Garden në qendër të Manhattanit. Dhe lista e të ftuarve ishte e mbushur me personazhe të famshëm. Përfshirë aktorë të njohur, nëse nuk e di e keni parë dhe personazhe tashmë, qoftë si Selena Gomez, apo edhe shumë të tjerë të cilët kanë postuar foto, jo nga dasma, po foto të cilat kanë qenë gjatë përgatitjes apo para se të shkonin atje. Që modelja Gigi Hadid, muzikanti Benson Boone, është bërë dasma tamam apo ka qenë një para ceremoni? Jo, ka qenë dasma tamam. Kështu që ka qenë gotaria e Sheeran. Kanë dalë foto? Jo, ka dalë asnjë foto për momentin. Ka pas shumë private. Janë kapur vetëm momente pra dhe nëse ka foto janë vetëm personazheve që po shkojnë drejt dasmës, po asgjë. Është parë Taylor I nuste, u sa kurioze u bëra. Nuk ka. E dini si shqiptohet emri atij të fundit atje me emër Grant. E dini si shqiptohet emri? Hug. Po çago, Hug Grant. Si ka? Jo, po huge. Hugh Grant. Hugh Grant. Po. Uja lexohet pa ka. Ja pra, po në rastin e tij tash. Ka janë disa emra, pse varet nga theksi. Hug. Nice. Yes. Okej. Ikim në një tjetër. E petje, e lexon një herë para ky dhe na bën në provë. Tek një tjetër lajm shumë I bukur. Te një. Sa shpejt ndronim më të shumë.
në showbizin shqiptar. Tek muzik dhe lotina është të bëhen prindër së shpejti dhe zbuluar dhe Gjinia Foshnjez që ata janë në pritje të një djali. Në fakt, postimet, ose më saktë lajmin e bëri të ditur lotina përmes disa fotove që ajo publikoi në rrjetet sociale ku duket me barkun e rrumbullakosur dhe në syra shumë edhe descriptioni, pra dhe mbi shkrimi i fotos ku ajo shprehej që le të themi e ka fshehur barkun rrumbullakosur të Shadzanin për një kohë shumë të gjatë nga media dhe nga publiku, ndërkohë që ajo vetë pothuajse ishte çdo ditë në ekran dhe kjo ishte super fuqia e saj, duke qenë se ka qenë shumë diskrete dhe askush nuk e ka kuptuar deri në momentin që ato e publikuan vetë. Ajo gjithashtu e ka cilësuar këtë periudhë si një sfidë personale dhe Mozik sigurisht nuk i ka kushtuar dhe emocionet e tij, duke qenë se po bëhet baba për herë të dytë tashmë dhe tani babai një djali. Dhe ne i urojmë një mirëseardhje sa më të mbar bebit kur të vi, se nuk e dim sa muajsh është, po maj sa pash, duke që mund të ishte diku te muaji 7-it. Që nga goxha, arti mbar, me këmbë me duar, thonë shqiptarët. Duket mirë, Mozik ka zgjedhur që pak të bashkë me Lotinën të postojnë foto me njëri tjetrin, po goxha diskret sa i përket raportit që ato kanë, nuk është se le të themi nuk e kanë aq mediatike dhe aq virale si që po me Loredana. Më mirë ashtu se shkojnë sy. Po, tamam shkojnë sy. Mirë, Okej, mirë. E mbyllim atëherë me scrolling. Po, kalojmë një herë tek vazhdo shqiptarimin akoma. Këngën. Është fakt që kënga e djeshme do të zbulohet tani, e djeshme, të premte Romina. Kush ishte? Ka qenë Lucio Battisti, non è Francesca. Po e kanë gjetur. Che hai visto non è Francesca. Lei è sempre a casa che aspetta me, non è Francesca. Kjo ishte kënga. Ndërsa sot kemi 2-3 këngë tjera. Hajde. E para. Si e nisë si të shek qualcosa di grande. Është djali sot, apo? Okej. And the dust. Ajo? I'm looking for somebody. Superhuman, superheroes. Coldplay, apo? Coldplay. Coldplay me Something like the this? Chainsmokers, something just like this. I want something just like She this. said, where you wanna go, how much you wanna risk. I'm not looking for somebody with some superhuman gifts, some superheroes, some Fairy tale twist. Breaths, një gjë tillë? Fairy tale. Superhero. Si ishte rima lartë? fairy tale Bliss? bliss. Po. Okej. There's something I can touch, somebody I can kiss. I want something just like This. Shumë e bukur. Fantastik janë si grup. Okej, E dyta. kënga e dy. Cheers, Maroon 5. Here's the Memories. Bravo. Memories bring back you. Okay. Here's to the one that we got. Cheers to the ways you were here, but you're not. 'Cause the drinks bring back all the memories and everything we've been through. Toast to the one here today. Toast to the ones that we pray. Toast the One, two. Toast to the ones here today.
also the one that we lost on the way. On the way, 'cause the dreams bring back all the memories, and the memories bring back memories, bring back you, papa. Papam, papara, më shumë e burë. E treta, për publikun. I jepi usta. Usta tiri. Usta tiri. Na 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 na. Na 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 na. Ah, së punë. Shme bukur është kjo, në di kush është. E dëgjuar është, por nuk po më vinte. Nëse të kemi lënë 2 porosi që duhet i zbatosh. Që janë? Që ke thënë po kur si zbaton, pa t'i kujtuar. Sigurisht. Youngblood me Zombie, që duhet ta këndosh, edhe Take Me There, Dati. Është një djalë i ri. Dati? Ama është ajo kënga Take Me There. Datë Pizdili, Nuk e ti. Kush Dati është? Nuk e di, është një djalë i ri, është i ri, po është e bukur kënga. Do t'i përshtatet shumë vokalit tënd. Ja, nisni pas ta. Nesër, okej, mirë, i lam porosit, ikim pak reklama dhe vim pas pak për të nisur me të ftuarit. Yes.